Dashur miq, jemi tek emisioni Ura, sot në fund të kësaj jave, jo në fund tamam, në fund të kësaj jave, por edhe pak ditë na kanë mbetur për emisionin Ura nga ky sezon. Kemi pasur rreth 200 e sa emisione, kemi pasur të ftuar, kemi pasur personalitete, kemi pasur gjërat që ndoshta nuk na shkonin mend që do i diskutonim me bashkëdhjetarët. Kemi shumë gjëra për të trajtuar dhe sot ne kemi një ditë të veçantë, sepse një nga bashkëpunëtorët tonë, një ish pjesë e televizionit, një artist i vërtet, ka një dimension pak më të madh. Të shtun, të hën, të marrë dhe të mërkur një intensitet i jashtëzakonshëm do të jetë në studion e Urës, sepse shumë personalitetet cilët kanë ardhur nga Kanadaja, Amerika, dhe vendet rajonit të Europës do të jenë në studio. Pra do të kemi edhe me orare pak më të zgjatura. Kurse sot e thash që një personazh tepër interesant i Tiranës një periudhe dhe tashmë i Brukselit, Dastit Miluka, një piktor, një art worker, një artist i vërtet, pasi hapi një ekspozit këtu tek Bujtina e Gjelit, bëri përshtypje për artin e tij që ne miqtë e tij ndoshta e njihnim, por Tirana nuk e dinte se sa kishte evoluar ky piktor dhe sa të reja sillte në artin shqiptar. Do të kem në lidhje direkte nga Brukseli tashmë Dastit Milukën. Dastit, përshëndetje, Dast, dhe faleminderit që jeni në emisionin Ura. Përshëndetje Turi, kënaqësi që jam aty dhe urime për emisionin. Faleminderit, dhe u bë kaq vite që nuk ta kisha dëgjuar zërin. Shumë por... vite, 15 vjet. 15 vjet. Vërtet. Dje u emocionova kur ndoqa dhe shkuam për të xhiruar atë ekspozitën tuaj tek Bujtina e Gjelit, pash një vizion komplet tjetër. Pash një reagim në botë ndaj botës komplet modern. Dast, je ai Dastit që ke qenë apo ka diçka që ka ndodhur tek Dasti? Po, kjo në fakt është një qik, është për të diskutuar, Turi. Sepse është gjithë kjo periudha e viteve që sigurisht nuk është se kalon pa lënë gjurmë, po shpresoj që së paktën kalon gjurmë pozitive. Sigurisht, që ishin pozitive, ishin edhe tepër të prekshme, tepër të shikuara. Dast, ju e preket emigracionin, por e preket si artist. Ka qenë një moment që kur u shkëputët nga televizioni Klan, në cilin kemi qenë bashkë, një lloj vakumi i ngeli tek miqtë tuaj dhe të gjithë kishin një pikë pyetje, çfarë do të ndodhë me Dastin atje? Sepse pjesa juaj artistike ose reagimi ndaj realitetit në mënyrë tepër artistike, ndoshta në një botë të egër do ishte pak më e vështirë. Është vërtet, shumë e vërtet kjo që the Turi. Normalisht kur merr përsipër që të bësh lëvizje, unë po quaj sidoqoftë lëvizje të mëdha, sepse të lësh vendin ku ke lindur, ku ke miqt edhe ku ke jetuar dhe të shkosh dhe të fillosh jetën në një vend tjetër, sigurisht që nuk është e lehtë. Edhe këtë besoj e thon gjithë. Sigurisht. Ata që janë larguar nga Shqipëria. Megjithatë, jam po ashtu i mendimit që duke u nisur nga ana profesionale, mendoj se një artist paktën në ditët që ne jetojmë e ka shumë nevojshme që të lëvizi. Duhet patjetër që të lëvizi, duhet patjetër që të shofi hapësira të tjera, duhet patjetër që të eksploroj dhe të zbuloj hapësira të tjera. Kjo është shumë e mirë për le të themi për veten e tij, për të njohur veten e tij edhe për vazhdimsinë e artit. Kjo është e rëndësishme. Të çfaqesh si artist në një dhe të huaj, pa suport, me mangësira të cilat ndoshta nuk të mungonin në Shqipëri, si e llogaritë veten, si mlodhe forcat, cilat ishin energjitë kryesore që u përqendrove? Atëre, si që thash, Turi, normalisht fillon me ato problemet e para, kur vjen në një vend tjetër, duhet fillosh të mësosh gjuhën, të arrish të futesh në mentalitetin e këtij vendi, që ke menduar të vazhdosh karrierën dhe të jetosh, dhe pastaj të vazhdosh edhe të mendosh edhe për karrierën tënde artistike. Absolutisht që janë gjëra që janë të lidhura me njëra tjetrën, me shumë të lidhura.
Në një nga fotot tuaja kishte një kuadrat, pra kishte një një paspartim të tillë që vetë ju ishit pjesë e pikturës, duke pas të lajon aty. E ndjenit që tani po fillon një histori e re apo do vazhdoje artin tuaj ashtu siç e kishe nisur, me koncepte tepër moderne që ishte edhe këtu? Mendoj që do vazhdoje të ketë një vazhdim. Do vazhdoj të ketë një vazhdim. Jo më kodë, më thënë, shiko Turja, ekspozita po. Në Tiran, në fakt është një filles... Do të kaloj të ekspozita. Do të kaloj të ekspozita. Por, një bot, pra, një bot që ndoshta ka një këndvështrim komplet të ri nga një djalë që vjen nga Tirana dhe ka një mentalitet tjetër në këndvështrim të asaj jete. E ndjeve veten që do mund bëshe Europian shpejt, kishe shqisen e për shtatjes? Nuk e kam menduar fare, nuk e kam menduar të vërtetën, sepse më tepër jam marrë në qikë me atë evoluimin e mendimit që kam pasur në karshi me artin, me atë që ndodhte, me atë që kisha bërë deri në atë kohë, dhe me atë që do, me kalimin e kohës, do vazhdonte dhe do evoluoj të kunë. Dhe thënë, është një proces i tërë në fakturi, është proces që merë vite, merë shumë ko, nuk është proces dhe thënë që mendohet dhe bëhet, por një farë mënyre kalon si nga mendimi, pra nga anë racionale, por në njëtën kohë ka dhe anën emocionale, janë të dyja të lidhura shumë ngushtë me njëra tjetërën. Ka raste për shkakun që kjo gjendje emocionale kalon çimu tepër, por kjo na bën që të hecim çimu përpara kur vjen puna tek arti dhe pastaj pjesa racionale që padyshim është shumë e lidhur me këtë tjetrën. Janë të dyja që ndihmëse, janë ndihmëse të njëra tjetrës, patjetër. Bota në sy tuaj ka ndryshuar, por tashmë me një koncept filozofik komplet tjetër. Në kuadrin tuaj, në pikturën tënde, ne shohim një qëndrim jashtëzakonisht modern ndaj jetës. Je i ngopur me jetën e përditshme edhe ke filluar të ke një këndvështrim tjetër? Shiko, është, në fakt nuk është ngopja nga jeta e përditshme, po më tepër është frymëzimi nga jeta e përditshme. Ka raste, domethënë që të gjitha këto pjesa e imazheve apo pjesa filozofike që më vjen është shumë e lidhur me përditshmërinë, le të themi, me atë që shohim përditë, me gjëra që ndodhin përditë. Për shembull, mund të jap një rast. Po, un kam momente në ditë, për shembull, që bëj një shëtitje, sidomos në mëngjes. Dhe shumë shpesh, domethënë, në këtë shëtitje kam tekste që më vijnë kokë, kam imazhe piktura që më vijnë kokë. Dhe këto frymëzohen patjetër nga realiteti. Dhe në gjithë kohë mundohem që ti hedhë të shkruaj me fjalë. Domethënë është pikturë e shkruar fillimisht, jo siç ka qenë përpara. Për shkakun përpara kishte një blok të vogël edhe skicoi, për shkakun kurse mund do tjetra që vinë imazhe dhe pjesë të tjera dhe mundohem që për të mos sqaruar ti hedh shpejt me fjalë dhe këtë pastaj ta përkthej në imazh kur shkoj në studio apo kur në momentin që kthehem në atelje. Dast, një realitet që ka ndryshuar në sy tuaj gradualisht dhe unë në një nga pikturat që më pëlqeu shumë, është ajo kabina e telefonit që aty ke futur tërë botën, ke futur komunikimin, ke futur me sasi ngjyrash të gjithë llojet e racave dhe të mendimeve. E pash që aty ishte një këndvështrim i asaj që ndodh në njësinë e kohës në të gjithë botën. Të zhdashur shumë ta konceptosh edhe ta hedhësh në telajo? Shiko, Turi, do të zbërthej një sekret. Po. Përveç saj pjesës që thash, dhe më thënë që më vjen nga shëtitjat, ka dhe frymëzime që më vjen nga muzika, dhe pa dyshim që ka frymëzim shumë të madh edhe nga letërsia. Dhe në të njëjtën kohë, në këto vitet e fundit, unë jam njohur me shkrimtar shumë të njohur japonez, që quhet Haruki Murakami.
dhe që ky shkruan romane të cilat janë pak surrealiste, nuk e di, ndoshta njihet nga publiku shqiptar tani. Po. Dhe aktualisht për të shkuar te imazhi që po flasim, është ky është personazhi kryesor në fakt. Është personazhi kryesor që quhet Sumire. Dhe e cila jeton në një botë le të themi ndërimtare. Dhe është tepër interesante. Gjithë pjesa, gjithë kjo është me vërtet, domethënë që është si thua është përkthyer nga letërsia e këtij autori. Domethënë është edhe një tjetër, unë e lë veten që të jem i ngacmuar nga çdo gjë që më intereson. Domethënë nuk kërkoj të kondicionoj veten absolutisht në një drejtim apo në një tjetër. Dhe ky është një rast, domethënë, që vjen pikërisht nga kjo, nga letërsia. Një frymëzim që të jep letërsia, frymëzim që të jep realiteti, por unë kam parë, pothuajse në një pjesë të madhe të pikturave tuaja, femrën. Femrën e kemi disa llojesh, edhe si element frymëzimi, por edhe si objekt. E ke trajtuar, është pjesë objekt me një këndvështrim komplet modern, duke përplasur aty sasi ngjyrash të cilat e bëjnë një femër edhe të shpërndar në figurën e saj dhe sërish na e mbledh në një ide, në atë bukurinë fizike të saj. Pra femra është frymëzimi? Po. Turi, të bëj një pyetje, nëse nuk do ishte femra, çfarë si do ishte kjo botë? Nuk do ishim. Mendoj, nuk do ishim. Mendoj që do ishte shumë e shumtuar. Nuk do ishim fare. Do ishte shumë e shumtuar. Kështu që megjithatë bukuria fizike, bukuria fizike e saj është objekti juaj. Padyshim, është hyjnore turi. Do të thonë çfarë do lloj forme, dhësie që të vjen nga femra është patjetër që është sublime, është hyjnore, është unë e kam quajtur edhe universale në një farë mënyre, sepse femra është ajo që lind, që krijon jetën, dhe femra është ajo që për ditëshmërinë tonë dhe gjithë jetën tonë na e bën më të bukur, është pak si puna e artit. Unë e kam thënë këtë edhe për artin, në më thënë arti, nuk e disë pa artin si do ishte kjo botë, do ishte diçka gri, do ishte diçka mekanike, se cili do shkonte në punë, do kthehej nga puna dhe nuk e disë si, do më thënë është duha të mendoj se si do të ishte. Kështu që edhe femra është pjesë shumë e rëndësishme. Rëndësishme për mos thënë që është pjesa më e rëndësishme e jetës. E qartë, shumë e bukur, vetëm se ka një gjë dastë. Ne e shohim femrën tek pikturat tuaja me një këndvështrim tepër modern dhe nuk e kemi atë femrën e përditshme, atë shumë reale. Ju i ndërhyni shumë në figuracion dhe jepni një imazh tjetër. Raport në ndjenjave apo këndvështrimi juaj ja u sjell? Është patjetër raporti i ndjenjës, është raporti që femrën unë e sjell në mënyrë shumë personale, pra është mendoj që është një stil i veçantë që në një farë mënyrë edhe më dallon në mënyrën se si e formoj dhe e sjell tek publiku. Është e dallueshme si e formon, është e dallueshme si e formon, por shumë e dallueshme si e shformon. Pa tjetër, sepse shformimi dhe formimi janë pjesë të njëjtës gjëturi, janë pjesë të njëjtës medalje. Ne formohemi, shformohemi për të reformuar prapë në fillimin. Është, neve për shumë, unë them, çdo mëngjes kur zgjohemi, jemi diçka tjetër, fillojmë një jetë tjetër. Edhe për këtë jemi, si thonë amerikanët, jemi të bekuar. Qartë. Pra, e njëta gjë ndodh edhe me artin, është e njëta gjë. Do të thonë, kemi atë mundësi që të shformojmë, por në të njëjtën kohë kemi edhe mundësinë tjetër që të riformojmë. Të riformosh në Elene një imazh, sepse ne i kemi të gjithë pjesë të bukura të saj, dhe duhet ta imaginojmë ashtu siç na ka qenë realisht, kurse ju na jepni një pjesë tepër interesante. Siç po e shohim tani direkt, është një ndërhyrje edhe në idenë dhe në ëndrat e saj. Patjetër. Patjetër, është komplet.
pjesa e brendshme, është pjesa e brendshme. Mua unë më tepër jam interesuar që të merrem me pjesën e brendshme, me pjesën filozofike, me atë pjesë që është pjesa e padukshme e realitetit. Dhe këtë ta transmetoj sipas mënyrës time. Në këtë rast edhe për femrën, po edhe në të gjitha tematikat e tjera që përdor në pikturë. Është komplet një koncept individual. Është një realitet që në Bruxelles kam përshtypjen që edhe në ekspozitat e tjera që ju keni hapur, do të ketë reagime të ndryshme ndaj këtij lloji arti që ju sillni. Do më thuash pak reagimet e elitës së spektatorëve tuaj, cilja është këndvështrimi tyne dhe çfarë kërkojnë nga një piktor me një imazh komplet tjetër të botës? Gjithmonë, domethënë, po i referohem një periudhe që ka qenë shumë e ngjeshur me ekspozime dhe paraqitje të tilla edhe tek publiku belg, po edhe më gjerë në Europë. Gjithmonë ka pasur superlativa, fjalë shumë të mira lidhje me punën, po zbuloj diçka. Po. Punimet që ekspozohen sot në Tiranë janë imazhe të cilat në një farë mënyre unë i ekspozoj për herë të parë në publik. Dhe kjo ka ndodhur në Tiranë. Dhe kjo për arsyen e thjesht që normalisht kam pasur gjithë kohës, domethënë njerëz që më ndjekin edhe nga mediat sociale dhe me këtë rast i përshëndes shumë sepse sido që të jetë janë një shtytje shumë e madhe, shumë e madhe. Dhe mendova që pikrisht mbas gjithë këtyre viteve në një farë mënyrë kisha një lloj detyrimi që të bëja një paraqitje të tillë. Dhe deri në momentet e fundit kjo ekspozitë ka qenë sekret, ka qenë një çik akoma e pa nxjerr, domethënë në publik, e pa publikuar në asnjë vend, dhe unë kam bërë publikim vetëm një ditë përpara se sa të hapeshin, si më thon, dyert e ekspozimit. Dashur, unë kam një pikturë këtu në telefonin tim, njëkohësisht edhe në ekranet e nxorëm disa herë, është megjithatë tani në këto momente ne po japim disa plane të galerisë që ju shfaqet. Meqense regjia po i jep këto, unë do të them vetëm një pyetje. Për të gjetur një vend për të ekspozuar, për të ndërtuar një ekspozit, duhet pritur patjetër galeritë e mëdha? Kjo është pyetje shumë e bukur, Turi. Është pyetje në fakt që unë e prisa për teje. Dhe tepër inteligjente. Dgjoj, ka diçka domethënë që ndodh. Unë mendoj që artisti duhet të jetë ai që kërkon vendet. Nuk duhet patjetër të presi domethënë që një galeri apo një tjetër apo nga shteti apo dikush tjetër të shkojë të ketë një ide dhe të shpërfaqet diku. Është shumë e rëndësishëm vendi, është shumë e rëndësishëm koncepti dhe është shumë e rëndësishme në fund të fundit arti që çdo artist paraqet. Dhe kjo ka rëndësi për të personalisht, por ka rëndësi edhe për publikun. Ka rëndësi edhe për publikun, është shumë e rëndësishme. Në të njëjtën kohë dua të falenderoj patjetër edhe gjithë stafin e Bujtinës Gjelit që kanë qenë shumë ndihmues në të gjithë procesin e krijimit të kësaj ekspozite. Edhe shpresoj që do vazhdoj të ketë edhe gjëra të tilla. Pra e thash edhe në fillim të urit, duhet artistët të kërkojnë vende, nuk ka nevojë që të jenë galeri, duhet të jenë vende ku mendojnë që punimet e tyre mund të jenë shumë mirë të ekspozuara dhe mund të thrasin publikun e tyre, që të vini shohin. Shumë interesant, në kompozimin e vetë gjithë galerisë, unë pash një gjë, ndriçimi i përzjedhur për të shfaqur sa më mirë të gjithë pikturat që ju kishit vënë, gjithë punët që kishit vendosur aty, ishte tepër profesional. E kishit gatshëm apo vendosë dorën? Absolutisht, aty çdo gjë është bërë dhe e thash dhe e rithem përsëri, është profesionalizmi shumë i madh i njerëzve që kanë punuar tek Bujtina dhe Qa. Për këtë dua t'i falenderoj sërish, sepse çdo gjë është krijuar
që nga ndryqimi që yullës apo thatë, dhe i gjithë ambienti, i gjithë habitatin që është aty, është një ambient i ndërtuar me një dashuri shumë të madhe. Për këtë një falënderim shumë të madh për stafin e gjelit. Me qëse jemi tek kjo ekspozitë, unë do desha të kalujmë një episod bashkë në ekspozimin e punëve. Ju keni bërë dhe ekspozitat tjera. Pa tjetër. Efekti që kanë ekspozitat për një piktor, është pjesa që të vend në angazhimin të renditjen e punëve, apo është ajo pjesë që do të shpërthej arti dhe të mbaroj një periudhë, të mbaroj një grup, të mbaroj një episod krijimtarie? Ekzistojnë të dyja llojet, ekziston edhe kjo që sa po the, do të thonë që ka një cikël të veçantë që fillon dhe zhvillohet dhe ka një përfundim. Por kjo shkon gjithmonë në varësi të ciklit. Për shembull, cikli që unë kam filluar dhe që një pjesë pra 21 punime janë të ekspozuara në Bujtinën e Gjelit, është një cikël i cili ka nisur prej, le të themi, 2 vjetësh dhe vazhdon akoma sot të kësaj dite. Pra janë punime që unë vazhdoj t'i prodhoj. Dhe që të jenë në vazhdimësi. Pra nuk është sa e mendoj, domethënë që të jetë thjesht një ekspozitë që fillon dhe mbaron aty për shkakun në këtë moment. Dëshira ime dhe angazhimi im në vazhdim do të jetë që të ketë dhe ekspozita të tjera me të njëjtën frym, le të themi. Po. Që me shpresën e mirë dhe në këtë rast i bëj thirrje edhe aktorëve dhe tjerë, dhe më thënë që mund të afrojnë vëndet dhe tyre, që të vazhdoj dhe të zirohet akoma dhe më tepër me punimet tjera. Shumë interesant. Dast, pasi postuam pranin tuaj tek emisioni Ura, shumë vajza dhe djem, donin dini nëse dhe je live sot, je këtu të vinit të takonin. Kishin, ke lënë shumë shokëri në Tiranë, shumë miqë. Shumë. E vërtet. Shumë miq dhe e vetme gjë do të thonë që më ka ngelur pak le të them peng, ishte që në momentin që është bërë lançimi i hapjes ekspozitës, nuk pata mundësi që të isha aty. Por që patjetër që një moment tjetër do të jem. Patjetër që një moment tjetër do të jem. Ishte diçka kjo le të themi është edhe në kohën e verës. Ishte menduar për të qenë diçka surprizë. Le të themi që në moment tjetër do kemë mundësi do të thënë që të jem aty dhe që të takoj të gjithë patjetër. Do jetë kënaqësi shumë e madhe për mua, patjetër dhe emocion shumë i madh. Dikush më shkruaj gjatë kohës që po flisnim, patjetër është vajzë. E më thotë dashurit e kanë frymzuar shumë Dastin. Dashuria është koncept shumë i gjerë dhe është shumë e vërtetë. Dhe në fund të ditës është për mendimin tim është ajo që vlen. Patjetër, është dashuri për njeriu, dashuri për natyrën, dashuri për vendin ku ke lindur, dashuri për më të gjerë për tokën, dashuri për diellin dhe për çdo gjë që na është dhëruar me kaq bujari turi. Nganjëherë, domethënë, neve merrem me gjëra të përditshme dhe në fund fare pastaj harrojmë ato dashuri dhe bukuritë që janë me vërtet të rëndësishme për jetën e njeriu, edhe për vetën e si njerëz. Unë kam një dashuri të cilën do deshet nuk e shef dot në ekran tani, por unë e shoh je një foto me mamin, me maman, je i vogël. Dhe dashuria për prindin është ajo që ndoshta në një moment të ka bërë të kalosh në të marrësh penelin, të marrësh pikturën. Absolutisht, patjetër. Është asgjë nuk vjen ashtu, nuk e di, ndoshta edhe mund ndodhë për shkakun që të kesh një iluminacion pra që të vijë nga qielli etj., po të paktën me mua ka ndodhur që kësaj rruge pra pikturës ti futem. Sigurisht duke pasur dhe mbështetjen e prindërve dhe aq më tepër të mamas, që edhe ajo vjen nga një botë e tillë, pra nga bota e pikturës, nga bota e imazhit, etj.
Kështu që patjetër që ka një vazhdimsi dhe një origjinë të caktuar, absolutisht. Raporti me maman është gjithmonë emocional. Ke arritur ti kushtosh në një pikturë të paktën me këtë lloj imazhi që e ke nisur me këtë lloj ndjenje. Shpresoj që mos jetë duke na dëgjuar tani, po e kam dhënë provon. Në fakt ndodha ajo, do të thënë është gjithsesi ajo shpreha që përdorim në Shqipëri që pustari gjithmonë puthet dhe veta e ka të prishura. Gjithmonë be, Kështu që e lër veten. edhe kjo Gjithmonë. ndodhe mua. Do të Por thënë të ka idenë që shoqëruar. gjërat e rëndësishme dhe shumë esenciale i lë për pak më vonë, sepse e ke parasysh është diçka, domethënë që duhet të kushtosh vëmendjen e duhur, duhet patjetër që të kesh edhe atë pjekurinë e duhur etj Qartë. etj. Por Ma që episod shumë i po. rëndësishëm për edukimin që the mamaj. Unë kam qenë në kinostudio kur ajo ka punuar Po. tek multiplikativi, kështu i thonë Po, dhe në filmi vizatimor, te po, filmi vizatimor multiplikativ. Një dhe dashuri e madhe për atë film, për atë repart që unë mbaj mend, domethënë që kur kam qenë pikërisht. akoma fëmijë, edhe e ruaj shumë mirë në mendje, domethënë ajo aroma e ngjyrave që ishte aty, mënyra se si punohej në kinostudio në atyre viteve, Po, fantastike, shumë shumë. shumë inspiruese. Ka ndikuar pak në artin tënd, prandaj e bëra gjithë këtë episod për shkuar te kjo. Ka ndikuar pak tek arti juaj, ai imazhi i parë që keni marrë nga filmi vizatimor, nga ajo lëvizje, ai detaj që fliste më tepër se sa piktura. Patjetër, është shumë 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 ndikues, shumë i rëndësishëm dhe e kam parë edhe në evolimin e artit tim, që ka zënë një vend vërtet shumë të rëndësishëm. Sepse në fakt ka qenë dashuria ime primare me imazhin, me Qartë. artin figurativ. Dhe në të njëjtën kohë, duke futur pastaj edhe këtë pjesën e liceut, shkollës, pra që ti mëson teknikat e ndryshme etj. Qartë. Vjen një moment që duhet, le të themi, ato që ke mësuar në shkollë duhet t'i harosh përfundimisht. T'i harosh dhe të fillosh të lidhesh me pjesën tënde, me atë burimin primar, le të themi, me atë pjesën që ka ndikuar te ty shpirtërisht dhe që ka bërë që të shkosh në një pikë caktuar. Dhe që atje pastaj rifillon, është një rifillim për të gjetur individualitetin. Dhe mendoj që pikrisht arti multiplikativ, pra arti i vizatimor që ka qenë atë periudhë, ka pasur një ndikim tepër esencial për gjithë këtë që vazhdon edhe sot të kësaj dite. Unë duke e qenë nga afër, pakën me krijimtarinë tënde, dhe ndjej që ai panel, ai vizatim ka hyrë dhe ka marrë formë. Për të shkëputur nga një episod që mua fakt në nuk do desha ta kam një pikturë tuaj në puthjen, kissing. Puthja, po. Puthja është e vlerësuar shumë nga kritika dhe aty ndërthurën disa korifejnë të artit modern. Është nga veprat më të mira tuajat apo ke shumë shpirt aty? Le të themi që është një vepër nga më të njohura dhe më përdor termin popullor, sepse njerëzit domethënë kanë gjetur diçka të rëndësishme aty brenda, ndoshta kanë gjetur atë dashurinë që po flisnim më përpara. Po në të njëjtën kohë, ndoshta kanë arritur të zbërthejnë imazhet që kanë pasur deri në këtë periudhë kohë Po. dhe të përkthejnë edhe me këtë punim. Pra në një farë mënyrë është bërë pak simboli punës time, megjithëse është një punim që është bërë, le të themi, 10 vite më përpara, në mos gaboj. Po. Dhe në të njëjtën kohë, për mua ka qenë shumë i rëndësishëm, sepse ka qenë një nga këto punimet që në një moment të caktuar të jetës time, më ka bërë që të vazhdoj dhe të mos ta lëshoj, domethënë, këtë mënyrën e shprehurit nëpërmjet pikturës. Është shumë e rëndësishme edhe për mua si punim, patjetër, edhe e dua shumë. Unë shoh femrën tepër të kuqe. Raporti i ngjyrave këtu
ajo jeshilja e përpunuar dhe e kuqja e papërpunuar e femrës. Kam përshtypjen që këtu është një gjetje e juaja, ky është vlerësuar tepër e ndezur femra. Po, është shumë simbolike në fakt, më shumë simbolike, simbolike. Është kuqja është ngjyra e cila dominon. Dominon në çfarë do lloj, çfarë do lloj ngjyre tjetër, në çfarë do lloj imazhi etj etj, por është edhe ngjyrë që është tepër e rrezikshme. Pra, është një ngjyrë që ose vërtet ta vlerëson atë që bën, ose në rastin më të keq pastaj është një katastrofë, është një katastrofë. Pra është një ngjyrë që aq sa e bukur është, në të njëjtën kohë është edhe shumë vrastare, le të themi. Domethënë është mënyra se si përdoret. Mënyra se si përdoret është shumë e rëndësishme. Me pranë kujt qëndron keq e kuqja, pranë të zezës, pranë të bardhës, pranë jeshilit, si mas subjektit që mendon e kuqja potente, si që përdoni ju, të pa përpunuar shumë, sepse ky është detaj që unë vere tek piktura juaj, me ngjyrat ju nuk luani, janë po ashtu si që janë natyrale, po thuj se. Mundohem që të nxjerr nga ngjyra pigmentin maksimal. Pastaj, gjithë pjesa tjetër është loja që kryohet ndërmjet ngjyrave me njëra tjetërën. Pra është marrëdhënia që kryohet ndërmjet këtyre ngjyrave. Dhe është ajo që e vlerëson ose e vlerëson si në rastin konkret që po flasim për ngjyrën e kuqe. Për shembull, nëse ngjyra e kuqe do ketë afër, le të themi, një ngjyrë tjetër që do filloj ta konkuroj në mënyrën se si vendoset, domethënë aty bashkë me ato tjetra, atëherë do kemi një problem. Aty në atë lloj raporti ngjyra e kuqe nuk do ketë më njëjtin rezultat siç mund të kishte për shembull nëse do ishte pranë një ngjyre tjetër që mund të jetë në rastin konkret mund të jetë jeshilja, që po flasim, por jeshilja në të njëjtën kohë e përpunuar, pra mua më pëlqen që ta përdor shumë shpesh jeshilen të miksuar me edhe me blun ose me boqetin, le të themi. Po, ndjer me të katrën. Dhe kjo krijon edhe një lloj thyrje ndërmjet saj. Po, okay, këto janë çështje teknike, e rëndësishme, teknikat e është pra raporti që krijohet ndërmjet ngjyrave, është shumë i rëndësishëm, shumë i rëndësishëm. Edhe për një detaj, me qënë se jemi tek puthja, ka më tepër se sa duhet erotizëm në piktura tuaja? Më tepër se sa duhet, nuk e di, ndoshtë për mendimin tim mund të kishtë edhe më tepër, varet se si shifet pastaj nga njerëzit, por për mua erotika nuk është fare problem, nuk është në gjë, do me thënë, skandaloze, absolutisht, do mos kur vjen për të arti, por gjithmonë ka një por, ka një sens mase. Mua nuk duhet të ketë, domethënë, kështu le të themi këtë anën gluk që i thonë. Pra ka një anë, domethënë, që fillon të bëhet e shëmtuar. Por no. Po kjo pastaj erotika, po, erotik çarti. Patjetër, erotika ngjitet domethënë tek kam arti, kam një pikturë tu një femër e cila plastikisht është vendosur në mënyrë të mrekullueshme me atë të kuqen dhe blun, qëndrimi i saj këmbë për mi këmbë është ndoshta ajo është ajo pjesa erotike, por tepër e bukur. Unë aktualisht nuk e shoh turin, me gjithë po. Të besoj se duhet të jetë erotike. Është erotike, se ka dha të qadrën blun mbi kokë, ajo pikturë. Planet në pikturën moderne, thellësia e pikturës, është ka qenë gjithmonë problem. Në një intensitet, tashmë kthehem te kritika e artit, unë në një intensitet viziv ju ndërtoni disa plane, një thellësi goxha të madhe brenda një intensiteti të ngjyrash. Është shumë e rëndësishme për mua. Shikoj, turi është për mua është çdo krijim është si një muzikë në vete, qoftë edhe e vogël. Domethënë duhet të ketë një kompozim të caktuar, duhet të krijojnë harmoni ngjyrat dhe format që përzgjidhen në të njëjtën kohë. Dhe kjo që thua ti, perspektiva është prapë e rëndësishme, sepse një imazh apo një kuadër, le të them, ta themi në gjuhën popullore, një kuadër duhet të ketë patjetër edhe thellësi brenda, sepse nuk është, domethënë, diçka që le të themi duhet patjetër ta shmangë. Unë për veten time, për shkakun nuk e shmang, e shoh shumë të rëndësishme edhe këtë anën e thellësisë së punës. Është pjesë
e të gjithë harmonisë dhe gjithë kompozimit të krijimit. Natyra, si që kam tu, kam natyrën i ke ndërhyrë me një imazh që në një moment caktuar edhe të frikson kur e shef, po kur fillon e shijon në raport në ngjyrave, të vjen ai pyll, të vjen ajo pjesë e natyrës. Ke një këndvështrim ose kur e përcakton në imazhin tënd që këtë peizazh do ta realizoj, do ta kthej në tele ajo? Interesante kjo. Ka një tani po citoj një është një muzikant me që po e prekja pak edhe muzikën përpara, është një muzikant që quhet Tom Waits, në Amerikë është goxha e njohur. Dhe ky ka një shprehje që thotë, më pëlqen që të them bukur, gjëra të bukura pra, por që të bëjnë të mendosh gjëra të tmerrshme. Dhe në një farë mënyrë mendoj që është edhe kjo ana, siç është ana e bukur e artit, në të njëjtën kohë arti ka përsipër të bëjë tregimin edhe të asaj pjesës padukshme. Pastaj mënyra se si e përjetojmë këtë gjë, ajo pastaj është komplet individuale nga njëri te tjetri. Por shkon sipas gjendjeve emocionale patjetër. Edhe unë punoj shumë me gjendjen emocionale, ndryshe nuk do bëja këtë, domethënë që po bëj. Kështu që patjetër që ka momente në të cilat emocionalisht mund gjendem në ato lloj gjendjesh emocionale dhe kjo bën që këto t'i shohim pastaj edhe në pikturë, edhe në atë që vjen më vonë në krijim. Dast, kur shef sasinë e ngjyrave të ngopin, kur shef figurat që nuk janë ashtu siç janë në fotografi, siç janë në realitet, dikush thotë që këtu ka dhe një naivitet. Ja, ka një lloj naiviteti në konceptim të figurës. Unë thosha që ajo që unë bëj, edhe që më përpara kam bërë dhe artistët tjerë, është deformimi i formës, pra zhbërja e formës, Sigurisht. dhe ribërja e saj është komplet sipas meje, pra është gjë komplet individuale. E rëndësishme për mua, shumë e rëndësishme, ose shumë e rëndësishëm, është komunikimi. Do të thënë, në momentin që unë mendoj që një formë duhet ekzistojë në një paraqitje të tillë, atëherë këtë e bëj në të njëjtën kohë edhe për të komunikuar ndjesitë e mia. Ndërkohë që ana naive që ju sillni patjetër është edhe një çik është patjetër që është pjesë e krijimtarisë time. Është patjetër pjesë e asaj momente të fëmijërisë kur për shembull po të marrësh gjithë fëmijët në mënyrën se si punojnë janë shumë shumë të sinqertë dhe shumë naiv. Por sinqeriteti është në atë në masën më maksimale. Dhe normalisht për mua në art kjo është përprapë e rëndësishme. Sepse kur bën një moment shumë të rëndësishëm në mënyrën se si komunikohet edhe me njerëzit. Pra është një tjetër element që është goxha e rëndësishëm. Dast, komunikimi është filozofi. Ka një bazë filozofike. Më thatë që referoheshi diku tek ai japonezi, tashmë tek ai muzikant, ai shkrimtar japonez, muzikanti amerikan, por fantazia juaj ka një burim filozofik, cili është realiteti apo Realiteti, shpërbërja? realiteti, Shpërbërja. realiteti është pati tjetër realiteti, do më çdo gjë vjen nga realiteti, çdo gjë vjen nga informacioni, çdo gjë vjen nga letërsia, çdo gjë vjen nga muzika, pra të gjitha mjetet e tjera të komunikimit që vijnë ose më arrin, unë mendoj që patjetër të gjitha ato që vërtet më ndikojnë, domethënë në mënyrën se si mund të jem në momentin e caktuar kur këto më arrin, mendojmë që të përkthej në sipas mënyrës time. Dhe kjo me ndoj që është rëndësishme, shumë rëndësishme. Dastë, filozofia është kjo të gjitha, me peneli është aji që të ka shoqëruar, prej kaq vitesh. Jeton dot një piktor në Belgjikë, vetëm me pikturën, me artin modern.
nuk është e lehtë, absolutisht nuk është e lehtë, dhe jo vetëm në Belgjikë, por kudo. Është një moment ku artisti duhet luftoj gjithkohës. Edhe në Shqipëri besoj se duhet luftosh patjetër nëse merresh me këtë art. Po them që Shqipëria ka të tjera pse probleme. Por që këtej patjetër që duhet luftosh, duhet ka këtë dimensionin tjetër përveç dimensionit, le të themi që është dimensioni i krijimit. Pra aty le të futemi tek arti, tek fantazia etj., të frymëzimi, por pastaj mbasi këto mbaron në fund ditës duhet të vazhdosh edhe të përballesh me pjesën tjetër, që dhe kjo është le të themi një art në vetë. Dhe komunikimi është i rëndësishëm. Absolutisht, absolutisht, është shumë i rëndësishëm, shumë i rëndësishëm. Një duke marr pikë ato ekspozitat me radhë, njëra prej tyre ka qenë alegoria. Një qëndrim shumë alegorik, por nuk mungon Arlekini te ju. E ke si personazh i cili qëndron botës kashi, apo në një moment caktuar edhe jeni ju brenda që thoni ca ide të tilla? Janë të gjitha bash. Arlekini vjen, po çohesh për shkakun të gjithë piktorët edhe më përpara këto që ne njohim për shkakun që mos ti marr tash të gjithë me radhë. Të gjithë kanë përdorur subjektin e Arlekinit në punën e tyre. Pse? Sepse është një personazh i cili është sa real, por edhe shumë filozofia e jetës, ai është filozofia e jetës. Filozofia e jetës e pikërisht e dhënë, domethënë me shumë ngjyra, me lëvizje, me bling bling etj., por që brenda vetes prapë ngjelet brenda kësaj maskës le të themi të Arlekinit ngjelet një personazh i cili është aty brenda. Pra në një farë mënyrë personazhi i Arlekinit tregon edhe gjën më të rëndësishme që ka njeriu, dyzimin. Mendoj se çdo njeri është i dyzuar. Ka, domethënë atë siç është ndërtuar e mira e keqja, drita, errësira, e bardha, e zeza, çdo gjë për mendimin tim është e organizuar në një mënyrë tillë dhe nuk ka pse njeriu mos ta ketë këtë gjë. Pra, në fund të fundit, domethënë është një ekuilibër ndërmjet këtyre dy figurave. Qartë. Dhe kjo është ajo që simbolizon ndoshta edhe po, figura e Arlekinit. Po, vetëse ka një gjë që Arlekini shumë herë nga ju është trajtuar bardhëzi. Kam përshtypjen që ai është simboli i ngjyrave. Dhe në një moment caktuar tek ju nuk është më ai me shumë ngjyra, por ai bardhëzia, ai dyftyrshi, ajo dyzimi e ke mbajtur si psikologji publike këtë person apo qëndrimi juaj ndaj Arlekinit? Arlekini në fakt është, siç po thoja, është një figurë goxha e dyzuar dhe ajo që unë sjell për shkak të momentit që vendos që ta sjell në bardhëzi është për t'i dhënë edhe një tjetër lloj force, pra tjetër lloj impakti. Jemi mësuar që ta shohim Arlekinin goxha me ngjyra, me gjitha këto ndriçime dhe etj. Ndërkohë që tek unë për momentin, domethënë Arlekini është ky i vërteti në një farë forme. Domethënë nuk është se po shikoj që ta transmetoj gjendjen e tij emocionale thjesht nëpërmjet vështrimit apo le të themi një duke përdorur ngjyrat, por duke nxjerr botën e tij të brendshme, unë ndërkohë bëj këtë gjë tjetër, pra që nxjerr komplet pjesën emocionale të personazhit direkt, pa pasur nevojë të për të thënë që u shifë se ky me vërtet është i gëzuar, por në të njëjtën kohë ka edhe këtë anë nga keqja. Kam dy piktura tua që janë shumë është demi, është një dem me një si kubizëm ose me një ndërhyrje geometrike dhe njëkohësisht edhe on the beach kemi dy figura, njeriu dhe kafsha. Këto dy raporte kam përshtypjen që për Dustin kanë qenë pjesë e shoqërimit të artit ti. Ja, demi për shembull është krijuar, le të themi, unë kam bërë demin kur jam qenë në Shqipëri.
Më thënë, kanë qënë, le themi, vitet, dikute vitet 99-2000. 2000, po atere? Ndërkoj që On the Beach është krijuar, le themi, tani më vonë. është krijimi më vonë shumë. Qartë. Por, ajo që duket dyja është përpram gjyra e kuqe që dominon. Po, po. Janë të vendosura, si shta është një hapësirë kohë që është pak e largët njëra nga tjetra. Ndërkohë që ajo që transmetojnë janë le të themi pak të ndryshme, sepse demi për mua është simboli, le të themi, maskullor, ndërkohë që On the Beach pastaj kalojnë në tjetër simbolik, pra kalojnë tek femra. Janë, si me thënë, prekje që vinë nga dy kohë të ndryshme. Dast, cila është ekspozita që të ka marrë energji më shumë? Që më ka marrë energji, të gjitha ekspozitat janë të marrë në qa energji. Por, po që quhet një gur kilometrik i krijimtarit suaj, dietja ajo. Është si loj futbolli, Tori, me që ishëm edhe që në kampionatin botror, është një qikë si loj futbolli, pra që futesh pa tjetër në fush edhe e di që do i bësh këto 90 minuta, Po që në fund fare janë të gjitha bashkë të përzierë, dhe më thënë është satisfakcioni, është kënajësia, janë edhe nga kontakti që ke pastaj me njerëzit, pa tjetër që është diçka shumë e bukur. Dhe më thënë për mua, pjesa e krijimit është para, paraqitja e këtyre krijimeve është pjesa tjetër dhe kontakti pastaj me njerëzit është ajo që mbyll të ciklin e ekspozimit. Do thashë në fund fare, do të them mbyllet mirë, është një çikse ajo që është ia ambitor. Po, qartë. Dast ky lloj arti ka treg? Ky lloj koncepti mbi pikturën? Pa tjetër që ka. Pa tjetër që ka. Gjithçka ka treg. Mendoj që... Shumë e bukur kjo që thatë, gjithë shka ka treg. Absolutisht, ne jetojmë, dhe më thonë, jetojmë në një kohë... Konsumi. Konsumi, pa tjetër, ne jemi në treg të gjithë. E rëndësishme është se qasë janë në të treg. Dhe kjo që them ka të bëjë, dhe më thonë, shumë me individualizmin, pra me atës që se qëfarë sjellë dhe gjdo kush, gjdo njëri nga ne. Qatë. Êshtë treg. Po për fotografinë, ju tashmë nuk jeni vetëm piktor modern, tani ta themi sakt si që përcaktojeni dhe piktor modern, por edhe fotografia juaj është moderne. Njëkohësisht edhe skulptura tashmë nuk është në atë formën tradicionale të skulpturës, po ka një këndvështrim ose një pun tjetër. Si mendon fotografia është të merë kohë do të ndjekësh? Fotografia është një mjet tjetër, është një mjet tjetër prapë që ka të bëjë me imazhin, dhe çdo gjë që ka të bëjë me imazhin për mua është shumë e rëndësishme, edhe mundohem që ta përdor. Duke ardhur edhe vetë për shembull nga bota e televizionit, jetë edhe në fillim që kam punuar me imazhe, me kamerë, gjitha këto. Po. Dhe ajo periudhë për shembull për mua ka qenë goxha frytëdhënëse, sepse është patjetër që punon me një tjetër medium. Si që është kamera, pra në të një të në kohë po fusë edhe fotografinë edhe këto. Pra është një medium që ka lidhje shumë me imazhën dhe qëfar të lëgjë që ka lidhje me imazhën për mua është shumë rëndësishëm. Dhe me thënë, çdo gjë shkon në funksion të imazhit. Aktualisht jam i përqendruar, që vërtet që jam shumë i përqendruar tek piktura dhe vizatimi dhe më pak, le të themi, tek foto dhe video, për ndoshta mund vi edhe kjo me ko. E shikojnë qikë më komplekse, është punë pastaj që mund bëhet me më shumë njerës, pra do më të e për staff e tjere tjere, dhe më thënë nuk është thjesht punë individuale, por që mendoj se kam ko akoma që të levroj edhe këtë pjesën tjere, absolutisht nuk them jo për gjitha këto pjesët e tjere që ndoshta vinë më vonë. Kur mund t'i kthesh pikturës realiste? Nuk besoj. Shiko, kam bërë diçka që e pranoj, do më thënë që vinë nga një shkollë, ne për shumë jemi marrë shumë me pikturën realiste, jemi marrë shumë me modelin, kemi studuar goxha, do më thënë për të parë se si
janë portretet se si janë nudët e tjere tjere, ndërkohë që unë kam arritur në një etap tjetër, është ajo etapa që po flisim që parë që unë kam shkatruar imazhin dhe sjell një imazh të ri, një imazh tjetër, sipas të përkthyer, sipas filtrave të mi. Kështu që nuk besoj se do kthehem prapë tek le të themi të piktura realiste. Jam më tepër tek surrealizmi dhe këto tek imazhet cilat janë më ndërintare, le të themi. Qartë. Të kanë porositur ndonjëherë në një pikturë realiste? Deri tani të paktën kam qenë me fat sepse të gjithë klientët e mi në momentin që porosisin thonë më bëj diçka çfarë do duash ti. Dhe kjo është gjëja më e mirë, domethënë, edhe i them shumë faleminderit pikërisht për këtë pjesë. Qartë. Janë me vërtetë që janë klientë që kanë një nuhati, le të themi, artistike shumë të mirë. E dinë shumë mirë që një artist nuk është dikush që do bëj patjetër diçka me porosia ashtu siç mund porositet, por gjithmonë do fusi veten e vet brenda, kështu që duke pasur parasysh edhe llojin e punës që un kam, edhe stilin dhe teknikën që përdor, të gjithë klientët domethënë e dinë që un jam këtu në këtë lloj hapësire, kështu që nuk më ngacmoj shumë për të kërkuar gjëra të tjera. Shtypi gjithmonë të koncepton si një artist si të kompletuar, që i ka të gjitha, por njëkohësisht edhe art dekor, sepse kjo është pjesa dhe shumë e rëndësishme. Në qofë se një kompozimi juaj, një pikture juaja, nuk vendoset ku duhet. Çfarë do bëje? Çfarë do bëja? Ai klienti do ta vendos atje, të pyet për harmoninë e kësaj pikture ose vend veprimi. Patjetër. Ka, domethënë unë merrem shumë me klientët, merrem që nga momenti domethënë që diskutohet për punimin dhe deri në momentin që vihet pastaj vendoset në mur. Sigurisht jap sugjerimet e mia, patjetër, sepse mendoj që çdo punim ka nevojë për atë hapësirën e vet, për habitatin e vet. Qartë. Kjo është ekspozita, habitat besoj. Kjo është edhe tema e ekspozitës, absolutisht, është habitati, pra është çdo gjë ka të bëjë me mënyrën se si je i vendosur, dhe kjo e vetëm për punët, po edhe për neve, edhe për hapsirat, pra për ku jetojmë, dhe mënyrën se si vendosim raportin me këto lloj hapësirash. Dhe me njëri tjetrin, do të thënë çdo gjë ka lidhje pra, absolutisht. Në të njëjtën gjë ndodh edhe me punimet, patjetër që ka nevojë, do të thënë që të kenë atë hapësirën e vet në murin, le të themi, apo në ambientin ku vendosen për të krijuar atë ndjesinë maksimale, për të përfituar ndjesinë maksimale nga një punim artistik. Nëse jeni pjesë e një ekspozite, ose keni qenë pjesë e një ekspozite, ku janë dhe piktura realiste dhe kompozimet ose produktet tue artistike, si e keni ndjerë vetëm në vlerësimet që bënë spektatori? Shumë mirë, sepse... I keni moshë të re, apo në moshë të vjetër ato klientët? Ose... Ka nga gjitha moshë aturi, kjo është gjëja më fantastike, dhe më thënë që më ka ndodhur, që normalisht ka nga gjitha moshë, dhe të themi, mua më vinë mesazhe apo kontakte që nga fëmijët dhe deri te moshat më të mëdha, le të themi mosha 3 për shembull. Dhe kjo e bën artin me cilin po lëvroj tani e bën diçka që shkon çik përtej moshave dhe kjo është absolutisht pozitive mendoj. Ndërkohë që për pyetjen që më bët në lidhje me vendosjen e artit tim me le të themi artin realist, ka diçka që është shumë e rëndësishme. Çdo artist ka individualitetin e vet dhe mënyrën e vet të komunikimit. Pastaj mënyrat ndryshojnë nga njëri te tjetri, por bota është kaq e madhe saqë ka hapësirë për të gjithë neve. Patjetër. Ka hapësirë, por ata hapësirë që ju e njihni mirë, të vendosesh mirë në hapësirë, të ndërtosh planet thellësit është jo vetëm dhuntia teknike e piktorëve, po edhe ky raport filozofik me këtë lloj realiteti që çdo ditë ne e shohim të evoluar. Në qoftë se evolon një moment jeta,
kjo lloj pikture që ju keni, për shembull kam një pikturë që quhet një femër që të ëndërrosh, ajo që i ka dalë një shtullung ngjyrash nga koka një femre, ëndra paka shumë me, por të turbullta, të paqarta dhe të shumë llojta tek femra. Ju e keni parë si një gërshet mbi kokën e saj, por një eksplozion. Ajo ka të bëjë pastaj edhe me fantazinë. Domethënë është diçka që çdo njeri mund të fantazojë gjëra, të cilat nuk është se janë reale në momentin, për shembull që unë kam kapur atë si personazh, është pikërisht ai momenti, le të themi momenti i parë, kur njeriu fillon dhe krijon ide. Le të themi është ai momenti i cili nuk është se është shpërfaqur përfundimisht një ide e caktuar X apo Y, por është diçka që ngelet akoma në atë fazën e përpunimit edhe të shpërthimit, le të themi, ideor apo emocional në rastin konkret. Që nëse po flisim për punën, në fakt, ajo po është e frymzuar po prapë nga letërsia. Po. Dhe personazhi në fakt është Proust, është Marcel Proust. Aha. Dhe punimi titullohet Një çaj me Proustin, pra vjen nga një tregim që Prousti ka shkruar, dhe që ka, do me thënë, ka një element aty ku duke diku në sfond, do me thënë që është ajo figjani, le themi, çaj që flëtëron diku në hapsirë. Ndjerë. Është edhe një aty shoh perspektivën e objekteve të tjera paralele, e njerëzve të tjerë, që, ose, si thonë, shpirtrave të tjerë që janë paralelin dhe shumë perspektivë. Absolutisht. Kjo e bën edhe më kolektiv, pastaj atë, do me thënë, nuk kërë sa i le vetëm personajin në qëndër të imajit, por e fut edhe në kompani, le themi, do me thënë një shoqëri të tjerëve, që ndoshtë e existojnë, do me thënë, ndiku mbrapa ti. Pra, shkon edhe e fillon, kryon një tablo të përcaktuar të këti imajit. Kjo është që është e rëndësishme, në fakt, në të gjitha punimet e mia, siç e thash edhe më parë, është ajo që po e përsëris edhe një herë. Ka është kjo ana shumë ngjyrshe, pra është bukuria e imazhit, asaj që ndjen, domethënë, në fillim, por në të njëjtën kohë që mund të ky lloj imazhi mund të bëjë të mendosh, dhe kjo është më prapë jo po prapë, kjo është gjëja më kryesore, pra që unë mundohem të sjell në gjitha punimet e mia. Nuk është vetëm thjesht, le të themi, ana e imazhit, pra ana që e marrim e vendosim këtë punim në mur dhe themi u sa bukur apo sa e shëmtuar, por ka pjesën kryesore, ka pjesën filozofike, absolutisht shumë e rëndësishme. Sidomos në artin modern, filozofia udhëheqëse është prioritare. Nuk diskutojmë. Absolutisht. Dast, për mua ka shumë rëndësi turi që edhe njerëzit kur i shikojnë, domethënë, të fillojnë të fantazojnë dhe të mendojnë në lidhje me një punë të tillë, me një imazh të tillë. Është pak si puna e letërsisë, domethënë që e marrim, e lexojmë një libër, e çojmë deri në fund dhe nuk kërse kur mbytem atë kapakun e fundit, libri vdiq, por vazhdojmë edhe mendojmë dhe nxjerrim ato konkluzionet tona në lidhje me atë. Kështu është edhe puna ime, absolutisht. Filozofia është shumë e rëndësishme në këtë punë. Dast, trendi i kohës ka qenë selfie, që quhet tani, dhe gjëja më e rëndësishme në këtë moment është për një piktore është ke bërë autoportret me këtë lloj teknike dhe këtë lloj si thon arti në pikturë. Si do dilte Dasti? duke bërë selfie, unë po e kam lënë Dastin bashkë me atë pjesën e fëmijërisë po flisëm më parë për një çik më vonë. Po, unë jam akoma te ajo periudha e shprehjes së kucarit, domethënë nuk merrem me veten. Me autoportretin tim, akoma nuk jam shumë narcisist, domethënë në atë lloj faze. Kështu që më tepër po merrem me gjërat që janë rreth e përqark meje, ndukën goxha interesante. Kur të mbaroj me këto, atëherë do filloj të merrem me veten tim. Mirë. Dast, kjo jetë i ka të gjitha, njëkohësisht edhe ka dhe gjërat që nuk të pëlqejnë nga ky realitet. Cila është gjëja që nuk të pëlqen, që ndoshta do i ndërryje, do e rregulloje?
ka shumë, absolutisht ka shumë gjëra që nuk na pëlqejnë. Le të themi që nga ajo që ndodh aktualisht, patjetër që nuk mund të them, domethënë që gjërat shkojnë në faj, edhe shumë mirë për gjithë secilin. Ka probleme që na vijnë nga gjitha anët, por ajo që unë bëj është mundohem dhe e them edhe një herë tjetër që mundohem që gjithë këtë energji negative, domethënë që mund ta kemi nga përditshmëria, ta marr dhe ta realiteti, ta përkthej në diçka, ta marr dhe ta përkthej në diçka që mund të ketë vlerë. Dhe në rastin tim konkret, domethënë është e përkthej në art. Kjo është ajo që më bën edhe pastrimin, le të themi pastrimin shpirtëror që ndodh tek unë. Bën një katharsis, ke një katharsis me artin. Absolutisht. Absolutisht. Shumë e rëndësishme. Po gjëja, që të pëlqen më shumë në këtë, që të frymëzon më shumë, cila është? Përveç femrës që e shoh. Femra është natyra, absolutisht. Është kontakti me njerëzit, janë njerëzit. Është ajo që mund të ndodhi në të ardhmen, edhe kjo është goxha frymëzuese. Pra, unë shohim që me nota, le të themi, me nota pozitive, jam dhe me thënë që pozitiv shumë nga natyra. Qa, pa tjetër. Kështu që këto hynë, pa tjetër, hynë të gjërat e mira, që me ndoj, absolutisht. Për ka gjëra plot bugra. E ardhmja është e tashme në kone vetë. Si që, edhe e ta njështë e ka qinë... është e tashme në kohën e vetë, kur ta rri është e tashme. Është e tashme. E, kjo e tashme ka qënë e ardhmja e dikur e jona, e ke menduar se do ta rrish në kualitet, e kështë projektuar një gjithë tilë, me qënë se projekton të ardhmen me mirësi? Turi, kjo ishte shumë e bukur. Kjo ishte shumë e bukur. E ardhmja është e tashme. E tashme në kohën e vetë. Unë, për shumë, dë bëja një dhe më pytje në qëse do të bëja këtë pyetje për shembull turit para 20 vjetësh ose në çikun përpara. E kam qenë i pathinjur e kështu kaj. Megjithatë mendoj që nuk e di, unë e shoh të bukur sido që të jetë. Domethënë e shoh pozitiv. Do jetë shumë e ndryshme, besoj, sepse me futjen e teknologjive, gjërave domethënë moderne, gjërave të reja, komunikimit etj. Etj. Sigurisht do jetë më dinamike, patjetër. Po. Por Shpresoj, e vetëm gjë që shpresoj shumë është që njeriu mos humbi shpirtin. Pra le të themi atë shpirtin human dhe që të vazhdojmë të jemi më të lidhur dhe me natyrën, dhe me vendin ku jetojmë, pra me tokën, me habitatin pra ku jemi. Kjo është ajo që e shoh goxha të rëndësishme dhon. Das do të bëj një gjë të vështirë, sepse zakonisht piktorët nuk japin mesazhe, vetëm me punët e tyre, por në moment kur je në mërgat, pra nuk je në vendin tënd, ke një mesazh për të dhënë artistëve të rinj të cilët duan të integrohen në Europë. Ke një ide të tillë për t'ia thënë diçka, për t'i thënë diçka atyre që duan të bëhen europian, por me çfarë të bëhen? Me çfarë bëhen? Me veten e vet. Me asgjë tjetër, asgjë tjetër. Domethënë, diku kam lexuar që në atë portën e madhe të Europës moderne shkruaj hajde ashtu siç je. Problemi filozofik që ndron pikrisht te kjo shprehje hajde ashtu siç je, po si je? Domethënë kjo ka goxha rëndësi apo jo? Sigurisht. Tash për gjithë piktorët e rinj, artistët e rinj, vetëm që artistët patjetër. I them që të dalin, të lëvizin. Lëvizin është shumë e rëndësishme, do të thonë që të shohin se çfarë bëhet rreth e përqark këtyre, jo vetëm në Shqipëri, por duhet të shohin edhe çfarë bëhet në botë. Sa të kenë mundësi, do të thonë, të thonë, sepse e di për shembull që dhe mënyra dhe mundësitë janë të limituara patjetër, por kjo nuk ndodh vetëm me të rinj që janë në Shqipëri. Unë shoh për shembull të rinj nga Belgjika për shembull që nisën, shkojnë në Afrikë për shembull dhe pa pasur shumë le të themi kështu lek për të harxhuar atje, do të thonë nisen dhe me një çantë krave dhe eksplorojnë. Unë po të kisha mundësi turi, sepse po ta them ta them neve jemi një brez, do të thonë që sido që të jetë kemi qenë të mbyllur, unë kam prekur deri në vitin 90 kemi qenë të mbyllur dhe në atë kohë unë kam qenë në lice. Dhe
E vetëm gjë që më ka ngelur peng nga ajo periudhë ka qenë pikrisht kjo, që neve nuk kishim mundësi që të lëviznim dhe të eksploronim, qifnim se çfarë bëhej në botë. Qartë. Pra, kjo është shumë e rëndësishme për artistët. Njohja, Qartë. për te, le të themi, asaj hapësirës ku jemi komfort, ku kemi komfortin, do njohja e Shumë qartë, hapësirave dhe shumë qartë. kulturave të tjera. Shumë qartë. Eja në Europë ashtu siç je. Ky është mesazh shumë i Absolutisht. madh. Das të falenderoj që ishe tek emisioni Ura, ndam me bashkëqytetarët, jo pak, po disa çaste që donin të njihnin, edhe unë tashmë do desha të kontaktoja me ju, so bë pothuajse 20 vjet që do deshim të ndanim artin bashkë në këtë hapësirë televizive që televizioni shqiptar ja vën dispozicion të bashkëqytetarëve. Miq të dashur, isha me Dastin Milukën, e falenderoj pa mas për çfarë bën, për artin e tij, për këndvështrimin, për jetën njëkohësisht edhe për mesazhet e mëdha që ai jep me artin e tij. Dast edhe një herë në ekran për të Shumë përshëndetur. faleminderit edhe ju përshëndes, ju përshëndes, sidomos ty me madh dhe gjithë shikuesit që na ndoqën sot. Faleminderit. Dhe mos harroni të vizitoni Habitat, është shumë e rëndësishme. Patjetër, patjetër. Dast unë ne do të shfaqim edhe herë të tjera, kështu që me Habitatin do komunikojnë ata. Miq isha me Dastin Milukën, një artist i vërtet, një piktor, një fotograf, një skulptor, por më tepër është një njeri i cili i ka dalë ballë vetes në atë botë të egër të artit në Europë. Do shkëputemi bashkë me pak çaste, spote dhe muzikë.